Kryeministri Edi Rama zhvilloi pas ditën e së mërkurës një takim me trupin diplomatik në vend, ku në fokus ishte programi rindërtimit. Pasi falenderoi ambasadorët për ndihmën e dhënë pas tërmetit, kryeministri ishte i drejtë për drejtë teksa kërkoi mbështetjen e tyre për përballimin e faturës financiare të dëmeve. Ne ende nuk e kemi një bilanc të plotë të dëmeve dhe po punojmë intensivisht së bashku me ekspertët e vënë dispozicion nga ju, duke bërë verifikimin e dëmeve dhe duke formuluar hap pas hapi edhe faturën e dëmeve. Megjithatë, deri tani jemi të vetëdijshëm që fatura është e lartë dhe besoj që ndaj apo ndani me mua vetëdijshmërinë që këtë faturë ne mund ta përballojmë vetëm me ndihmën tuaj. Gjatë fjalës e tij Rama tha se kishte marrë shumë mesazhe ndihme, por ai veçoi atë të Leila Mos, të ngarkuarës me punë të ambasadës amerikane, ndërsa kishte edhe një mesazh thumbues për Bashkimin Evropian. Unë nuk kam ndërmend të publikoj ndonjëherë mesazhet tuaja që vinë në telefonin tim dhe as i ruaj si zakon në ndonjë arkiv, por mesazhin e Leilës e kam nxjerr në një folder të veçantë dhe kur i mbir 5 vjeç sot zau të rritet edhe pak të bëj pyetjen e parë për Shtetet Bashkuara. Unë do të lexoj atë mesazh për ta prezantuar si shqiptar me Amerikën mike. Ashtu si kundër nëse dhe me siguri do vi dita kur i mbir do t'i natoset me Bashkimin Evropian. Kush nuk i natoset me Bashkimin Evropian. Unë do t'i tregoj historinë e zbarkimit të trupave të kërkim shpëtimit në mbrëmjen e 26 nëntorit. Shefi i qeverisë ka dekoruar ambasadorët vendet e të cilëve shpreh gatishmërinë për të ndihmuar forcat shqiptare në operacionet e kërkim shpëtimit. Kjo dekoratë e para e këtij lloji konsiderohet si një medalje e artë për vlerësim profesional. Thank you very much.